na vrat të ekonomike, na vrat morali, na vrat shpresën tu. Po na lakoni nga shtëpi tona, dhe tani na vrit një flente të motre tona, nuk të rrat, nuk jo. Shtatë ti, pa shikoni popullit, i cili të jetë, kërë kërkua lukari, kërë të që, që kërë të rrat në të kërë, të jetë lukari, Tu a trezit! Tu a trezit! Tu a trezit!